Ndërkohë do më duhet që dalim në dy momente. E para mesazhet dhe takimin, në fakt që ka bërë ngarkuar me punën e ambasadës së Shteteve Bashkuara të Amerikës me Altin Dumanin, Cecilia Kreuzpakut një ditë më parë, por gjithashtu dhe lajmi tjetër që ta trajtojmë ka të bëjë pikërisht me atë që ka tronditur le të themi qendrat estetike dhe jo vetëm këtu në vendin tonë, bëhet fjalë për botoksin kontraband që hyn në Tiranë. Me Andorin Allabanin jam. Andorin, mirë se dëgjoj Aida. Kam sërish në studio sepse një ditë më parë trajtuar çështje të tjera cilat dhe me politikën, ndërkohë sot duket sikur fokusi duhet të jetë dhe do të jetë edhe tek mesazhet që na vijnë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës tek institucionet për cilat ata vetë janë investuar. Ne përpiqemi që sa herë ka takime dhe kur na shërbejnë këto fotot që i analizojmë, shkojmë përtej dhe të kuptojmë se çfarë presin partnerët dhe çfarë ndikimi kanë ose kush janë çështjet që janë diskutuar. E ngërkuar Shtetet Bashkuara të Amerikës në fakt që ndodhet në Tiranë, Nancy Von Horn është takuar ditën e djeshme me kreun e Spakut Altin Dumani, por takimi nuk e qenë ende aq i rëndësishëm. Ajo që është bërë publike nga vetë ambasada amerikane në faqen e tyre zyrtare, thuhet që Nancy Van Horn i ka kërkuar të gjitha institucioneve në fakt në varësi të Spakut që tjenë, apo homolog të Spakut që tjenë bashkëpunëtor me Spakun, pasi nuk mund tjetë vetëm Spaku ai që lufton krimin organizuar. Pra ne kemi një sër instrumentash të tjerë të drejtësisë shqiptare të cilët duhet të bashkëpunojnë me Spakun në lidhje me hetimin, me plotësimin e të gjithë kuadrit ligjor për cilën është ngritur dhe Spaku. Jo rastësisht vjen fakt kërkesa ambasadës amerikane në këtë pikë ku gjendet sot Altin Dumani dhe varësit e tij. Kemi të bëjmë me një, po, struktura e posaçme. Kemi të bëjmë pra me një polici të inkriminuar, pra, të cilën na ka rezultuar nga të gjitha komunikimet e enkrot dhe chat. Kemi një gjykat kushtetuese e cila mban peng punën hetimore të Spakut për një nga dosjet më të nxehta dhe më voluminoze që ka të bëjë pikërisht me atë lidhjen mes krimit dhe politikës. Kemi të bëjmë pra me prokurori të tjera të nivelit qendror, të cilët janë pothuajse inekzistente në luftën kundër krimit dhe korrupsionit. Kemi të bëjmë me institucione në varësi, të cilat nuk janë dhe aq bashkëpunuese me Spakun. Dhe po të shikosh në, domethënë ta lexosh në porrjeshta atë që ka postuar në rrjetet sociale ambasada amerikane, thuhet që Spaku dhe BKH-ja nuk mund ta kryejnë të vetëm punën e tyre. Pra duhet që të mbështeten nga institucionet si policia, nga gjykatat, nga prokurorit, se ne vërtet kemi sot Spakun, por ne presim vetëm nga Altin Dumani dhe varësit e tij të kemi rezultate në hetimin e çështjeve, kryesisht ato që lidhen me korrupsionin, po harrojmë që janë gjykatat ato që japin verdiktin dhe institucionet e tjera të cilat kryejn punën më të rëndësishme siç janë edhe burimet e informacionit. Ne përveç asaj që është njoftim, kemi qartë ndoshta ose me burime, me informacione, nga, ku mund të qenë fokusi? Po, një nga arsyet, dhe ajo që sigurisht që nuk deklarohet, sepse diplomatët e ruajnë këtë diskrecion të diskutimeve mes tyre, është dhe fakti i vendimit që do të pritet nga gjykata kushtetuese dhe nga emërimet e reja që pritet të ndodhin në këtë gjykatë. Sepse ka informacione të cilat tregojnë që gjyqtarë në gjykatën kushtetuese, njëra tashmë e dorëhequr pa dhënë ende arsyet objektive që e quan drejt dorëheqës, dhe një i shantazhuar, pra një gjyqtar i shantazhuar, sot e lën gjykatën kushtetuese, le të themi, me pataricë. Pritet që të ketë edhe dorëheqje të tjera në gjykatën kushtetuese, ke emërime të cilat do të jenë të diskutueshme, se kush do të jenë ata, kush do të emërojë ata, çfarë përfaqësojnë ata, dhe vërtet kemi të bëjmë këtu me një skenar për t'i dhënë le të themi për ta hedhur poshtë provën më të fortë që ka sot Spaku, siç janë legitimiteti i përgjimeve të njohura tashmë ose të përkthimeve dhe të komunikimeve që kanë bërë politikan dhe kriminal shqiptar në disa vite, në 4 vite, në përmjet komunikimeve të Enkro dhe Sky. Po jo vetëm kaq, ka dhe platformat e tjera cilët janë përdorur. Është diskutuar në lidhje me këtë, është diskutuar në lidhje me arrestimet e tjera që pritet të ndodhin në kuadër të hetimeve që po kryen Spaku në rafshin e lartë politikës
dhe zyrtarëve të tjerë, është folur sigurisht për ruajtjen fizike, pra dhe ngritjen e një strukture të posaçme të ruajtjes godinës së spakut, pasi ka informacione zyrtare në rrugë operative të policisë shtetit që janë përgatitur edhe sulme me dronda institucionit. Dhe spakut? Po, ka patur edhe, janë hapur dy tendera tashmë që do të sigurojnë mbrojtjen fizike të institucionit dhe të zyrtarve që janë brenda institucionit, si që është kontroli në përmjet detektorve, ruajtja e një distance, pra mos futja e makinave dhe mos parkimi i tyre pranë territorit ku ndodhet godina e spakut. Por jo vetëm kaq, ka dhe të tjera element që janë të domosdoshëm, fal këtij presioni që po ushtrohet edhe tek prokurorët në lidhje me dosjet hetimore që ata kanë, sigurisht janë të rëndësishme dhe janë të rëndësishme veçantë. Dhe sigurisht nuk kanë munguar, ne kemi dëgjuar dhe kemi raportuar shpesh herë që prokurorët spakut, 2, 3, 4 individ janë shantazhuar nëpërmjet telefonave celular, por duket që policia e shtetit prej tek familjarët kanë mbledhur dhe informacione që mund të kemi, mund të hasim edhe akte le të themi akte terroriste, është fjalë e madhe, por mund të kemi edhe goditje të spakut nëpërmjet makinave të mbushura me eksploziv, zarfeve të futur me C4, pra do të ketë edhe një aparatur që do të kontrolloj të gjitha dokumentat zyrtare që çohen me post dhe mbërime. Ka njoftim zyrtar për këtë burime kjo? Që me kjo dronos. Është me burime, por fakti që është hapur tenderi tregon që ka diçka të vërtetë. Tenderet këtu vendin ton hapen her pas her, presupozohet që tenderi është hapur, tenderi të dim çfarë ka ndodhur që kur është ngritur, se unë nuk besoja nduena, ai sa e njeh nga jashtë, që kur është ngritur ky institucion nuk i ka këto masat e sigurisë. I ka apo si ka? I ka patur, por masat e sigurisë në institucionin e prokurisë gjukatës posaçme janë shtuar kur Garda Republikës, ose kur policia liroj vëndin Gardës Republikës. Pra ishte Garda Republikës e cila mori përsi për ruajtje në fizike të institucionit dhe të gjithë prokurorve që gjënden brënda dhe oficerve të BKS që gjënden aty. Pra, nuk kemi më një polici prej kohësh, pra për më shumë se një vit është Garda ajo që mbronë Altin Dumanin dhe varësit e ti, kemi një tender të shpallur fitues që në datën 11 tetor të një shifre gojatë madhe gati 700 ca mi euro në lidhje me të gjitha instrumentat që do të ndihmojnë spakun që të kenë në kontrol çdo material që futet dhe çdo automjet që parkohet, kështu që madje do të kontrollojnë dhe makinat, por mos se mos kanë diçka të instaluar poshtë, kur hyn, kur dalin. Pra, fakti që vjen tani, në bas shumë zhurmave dhe fakti që e kemi të zyrtarizuar që ka një tender të tillë, ka dhe një fitues, do të ketë edhe veprime që do të merren në lidhje me këtë, tregon që informacioni i policisë shtetit nuk ka gjetur vend. Ose thjesht procedurë, siç ndodh. Çiko, nuk mund të jetë thjesht procedurë, sepse e di pse dyshoj për këtë. Ne kemi një shembull shumë të mirë me shtetin italian. Kemi antimafian italiane. Ne kemi parë, kemi përcjell, kemi dëgjuar, kemi lexuar që prokurorët e antimafias italiane në kohën kur filluan të luftojnë bandat kryesore në Itali, që drejtonin jo vetëm trafiqe, por që kishin bërë shtet brenda shtetit, ne patëm edhe eliminime të kryeve komisarve, të prokurorve që jetonin, të gjyqtarve që dënonin. Pra, ne duhet të shikojmë që nëse kemi vërtet kërcënime, do të thotë që po, shteti dhe spaku i pas kanë ngritur duart edhe ndaj krimit, edhe ndaj atyre që kanë qëndër e dietë pa prekshëm, dhe kjo ka ndodhur. Ndalim pak edhe tek çështja tjetër, që duket edhe kjo sikur kaloi pa vëmendje, por që ka për masa të mëdha, për ngashtrirje. Dhe do doja që të ndaleshim pak tek kontrabanda e botoksit në Tiranë. Ktu ka nisur gjithçka. Por le të themi ajde që sot gati 90% e klinikave estetike në Tiranë injektojnë dhe përdorin botoks kontraband. Pasi botoksi në Shqipëri, për gjithë ata që nuk e dinë, nuk është ilegalizuar si një instrument i bukurisë estetike. Pra, ne në Shqipëri ende nuk kemi një distribucion i cili është legal për ta tregtuar një material të tillë estetik i bukurisë, por rëndom ne i gjejm pothuajse në të gjitha klinikat. Madje ne shohim edhe rilca dhe postime të qendrave estetike, të cilat
e filmojnë injekcionin tek vajzat edhe tek gratë të këtij produkti jo legal. Pra, ka një nonsens në fakt. Pse vjen pikërisht tani kjo operacionin policisë? Shumë mirë që e bëjnë, basë ka ardhur dhe koha për ta bërë, sepse shumë klinika e kanë të pa kontroluar. Duhet kujtojmë këtu të cilëm në vëmëndje që botoksi është një, dhe themi një produkt i cili do të kushtet për të siel, që hynë nga jashtë. Dihet linja, është linja Stambol, Kap Shtic, Tiran. Vjen në përmjet shoferve të autobusë, pra silet në linjë urbane. Pjesa me madhe klinikave, pronarve të klinikave, paguajnë lekët cash online ose cash në Turqi, dhe nga shteti turk e sjellni nëpërmjet çantave, ata që kanë para ose frigoriferëve në rastet e temperaturave të larta, sepse duhet ruajtur në parametra, ndryshe është jo produktiv ose është mund të jetë edhe e kundërta. Ndaj kjo është mënyra në cilën hyn botoksi në Shqipëri. Çështja është që a e kontrollon të njëria, e dinte njëria, e kishte nuhatur njëri, sigurisht që kjo hynte dhe dilte dhe ishte poshundës së shtetit, domethënë dhe qoftë edhe policisë. Por duket se pas çdo operacioni të tillë gjithmonë ka një sebeb, domethënë ka një arsye madhore. Dhe ajo është legalizimi i botoksit në Shqipëri. Pra duhet gjendet një mënyrë që të shuhen gjithë këto 30 klinika të evidentuara tashmë që e tregtonin, pasi malli është sekuestruar. Një pjesë e mirë e tyre janë proceduar penalisht, sepse është regjistruar procedimi penal në prokurori Tiranës. Një pjesë e atyre personave që një njohim që janë dhe publik, janë figura publike, janë në kërkim ndërkombëtar në lidhje me këtë gjë, me këtë fakt të fundit. Dhe madje thua që ka dhe emra shumë të rëndësishëm, pra e njerëz familjar të politikanëve dhe zyrtarëve shqiptarë, të cilët duan të kenë ata zyrtarisht distributorët e vetëm, pra duke krijuar kështu një monopol në tregtimin e botoksit, i cili është kaq shumë i kërkuar dhe kaq shumë i përdorur. Dëgjoj fitimet e botoksit në Shqipëri rrinë qindra mijëra dollar, euro, le të themi. Pra, të gjitha këto klinika që ne shohim, mënyrën se si e injektojnë botoksin dhe e përdorin botoksin jo vetëm në fytyrë, por në të gjithë trupin, janë shumë para, të cilat nuk taksohen nga shteti. Pra kalojnë automatikisht në xhepin e pronarëve të klinikës individual. Janë taksat papaguara, janë përfitime të shumta, por që herëher kanë qenë në dëm të konsumatorit, pasi kanë sjellë edhe ka shkaktuar edhe probleme shëndetësore. Po do hetohet kjo? Qoftë kanë shkaktuar probleme shëndetësore, a është subjekt hetimi, a do duhet, apo do mbetet e ka i argumenti që më tha, që ka ardhur momenti që kjo të legalizohet, si bjen, jo të legalizohet, të registrohet, të legalizohet, në rrugë të ligjore në vëndin tonë, duke paguar taksat dhe i kontroluar, të sankcionohet, të sankcionohet, të sankcionohet me lishë, përdorimi botoksit në Shqipëri. Tani, nëse kjo të licencohet, të licencohet, pra. Nëse licencën duhet ta marrë një person. Dhe ky person është një rëndësisë veçantë, sepse është njëri me fuqi dhe me prapavi politike. Është një person i cili e ka tashmë klinikën e tij, është një person i cili ka të gjitha mundësitë për të operuar në treg i vetëm dhe për të krijuar atë, le të themi se këtu në Shqipëri është bërë çdo gjë është bërë monopol, dhe monopolin mund ta kenë vetëm ata që kanë fuqi politike dhe financiare, sigurisht. Por, pare se ta bënte këtë sulm, duhet krijosh në kushtet që gjitha këto klinika, gjithë ky malli i marri, përfituar, që gjënde në për magazina, në për klinika, duhet sekuestruar, që të filloj një mall legal. Dhe i mall legal do të ketë një dorë. Tani, nëse do t'i referohemi që të përgjigjem... Çdo thot jo, prit, që ndro këtu. Çdo thot një person i fuqishëm me mbarpavi politike? Po, mu është familjari një prej politikanëve tanë. Familjar, a familjare, flasim për qëndra estetike. Shiko se, jemi bërë kështu tani, këtu nuk është diskutim futbolit, po jam bërë për të vënë bast, nëse do tjetë personi që do të amari licensimin e botoksit në Shqipëri, unë nuk duhet a them për momentin me emër, por besu se ka që jam e qarë dhe për opinionin publik, që është një familjar i një personajë shumë të rëndësishëm politik në qeverinë shqiptare.
Një mjek, një estetist, një estetiste. Po, sigurisht, një certifikat e ka. Një klinik e ka. I ka krijuar të gjitha kushtet. Pra, nuk është rastësi. Fakti që e kërkon një gjë të tillë. Kanë ardhur janë pjekur themin e kushtet që ky individ ta marri licencimin e botoksit në Shqipëri. Ekskluzivitetin. Që deri më sot nuk ka patur një rikëll që ta ketë. Do më thënë, të gjithë kanë operuar si, le të themi si një stall, se cili ka patur mundësit e veta për të bërë diçka, kush ka patur para, ka shkuar, ka kryuar kontaktet në Turqi, se linja dihet. Dakor, do më thënë, unë pyta drejtues të tatimeve, po, dhe operator të tatimeve, të cilët e dinin, me saktësi, ku vinin, si vinin, me qa autobuzës vinin, qa linja shishin, ku merej, ku shishin spitalet që blijej dhe qëndrat e distribucionit në Turqi, ku merej botoksi, sa pagueshin këta njërës për ta sidhë transportin. Pra, këto janë të gjithat evidentuara nga tatimet, burime tatimeve. Ndërkohë që krimi ekonomik, që të përgjigjem pyetjes tënde, krimi ekonomik e ka nisur këtë hetim, zyrtarisht kjo, në bazë të kallëzimeve që kanë ardhur nga vajza, gra, të cilat janë injektuar në për klinikat private, të cilat janë sot denoncuar dhe janë kontroluar. Pra, ka një burim konkret. Nuk dihet nëse Prokuroria e Tiranës, do të shojme, dhe do të raportojmë. Nëse Prokuroria e Tiranës do të hetoj dhe do të krijoj dhe dëshmi nga këto paciente që kanë qënë, ose paciente jo, po kliente, le të theme, nëse ka pas dhe paciente, nëse janë futur edhe në operacion, për botoksa, në të gjithë trupin. Po po, se ky botoksi nuk është vetëm për fytyrën, ky botoksi është për të gjithë trupin. Janë edhe organet të tjera të cilën mbushen me botoks, pjesë të trupit, të cilat kryen nëpër klinika private nga mjek të huaj. Dhe kryesisht janë mjek turq dhe italian. Nëse ky është titër hesa pasaj, si vinë, ku paguhen, sa paguhen, por hetimi është shumë konkret. Regjistrimi është bërë, i përçetimit penal, ka vetëm 2 ditë, shumë herët për të thënë, se nga do t'ja nisi prokuroria, ajo që është për momentin, janë 3 drejtues të klinikave në kërkim, me styre njëri shumë i njohur, dhe pjesa tjetër pastaj janë... Tani, unë atëre po shikoj që këtu kemi të gjitha klinikat kryesore, aq me sa ne i njohim dhe po shikoj e shtrirë. 30 janë emrat shumë të njohur. 30, po, që operojnë prej vitesh në Shqipëri. Që do të thotë, këtu ka vite që botoksi ka hyrë me çanta, me valixhe, me kujdes. Mbi 15 vite që operohet në mënyrë. Tani, këto kanë kaluar në për këto pikat kufitare, tatime, dogana, këto kanë bërë verifikime, deri tanishme? Po, verifikimet janë bërë, po... Se 15 vite këtu, dhe ne që e kemi bërë, si, se botoksi tani, ose këto shërbimet estetike janë bërë si dentist, si të domosdoshme. Dhe të në ti, një njëri me të ardha mesatare, as të shkoj pun, nuk të roket dot në një zyrë, nëse së është i kuruar, nuk po them që tjetë bërë botoksi... Egzagjeruar se ato janë tjerë. Gjithmonë këtu po hyke kjo pjesa, këtu ka hyrë si kulturë të qenit i rregullt botoks. Domethënë në këto 15 vite, ju mund flasim për një numër me mira pacientë. Ne kemi edhe vajza shumë të vogla, shumë të reja në moshë, të cilat bëjnë ndryrë estetike. Kjo është gabim dhe është tjetër gjë pastaj. Po pra, po sepse mungesa e kontrollit, sepse në fund fundit ti nuk mund të shohësh një vajzë 18 vjeçë, 16 vjeçë ose minorene, 18 vjeçë është majorene, një vajzë minorene të kryej botoks. Abuzimi që bëhet në klinika, pastaj është tjetër historikë. Abuzimi që bëhet në klinikë, po sigurisht që është. Tani, ideja është të ideja është të kuptojmë këtu hetime deri tani në indicjet që ti ke, është në kuadrin të kësaj fushate që ne po flasim që bëhet ndoshta për shkaqe për ta futur në rrugë ligjore nga persona të paracaktuar, më le të kuptoj që kanë ide dhe që janë pretendent, madje vure gati një bazë publik. Po. Për të kësaj, unë dua të di tani do të hetohet cilësia e lëndëve që janë injektuar në pacientët, klientët, ose si janë pacientë, janë dhe klientë? Këta që kanë dërmën të marrë në sotivitetin, e bënë që e bënë të bënë të mamë, do më thënë. Por, jo, mua s'më intereson kjo, se në që fëse është një gare pare caktuar, pas e këtu ka hi e dyshime. Shiko, këtu asgjë nuk ndodhë pa patur një target. Do më thënë, edhe kjo operacion nuk erdi sot pas 15 vitesh rastësisht. Erdi për të bërë pikërisht këtë ndryshimin e madh, pra për të bërë legalizimin. Se kush është futur në garë për ta marrë, unë jam e sigurt që mund të ketë 2-3 koka, por njëra do ta marri. Dhe në momentin që ti ke 15 vjet një treg të lirë,
ku hyn e dalin dhe bëhet, do më thënë, gjurëldhije madhe, dhe futen botox në Shqipëri, dhe vjen nga Turqia, shkon me maune, vjen me çanta, disa me figurifer, disa me çanta dore. Se botox bëhet edhe në parukeri, që si janë fare dermatologë. A është edhe më keq akoma. Por, këta janë futur klinikave, sepse klinikat, në fakt, ka pjesë të luanit. Nuk kanë botoxe me çanta të vogla. Ky është problemi. Dhe sot, më thënë, ka ardhur edhe një moment që kësa gjithë duhet i bëtë edhe fre, duke patur parasys dhe asa që thamë, që hynë edhe dalin edhe vajzat të cilat janë mosha shumë të vogla, të cilat i nështrojnë dëryreve të tila estetike. Të tila estetike, që mund t'jene edhe deformuse për to. Është, unë nuk e di, mbetet për të parë nëse prokuroria do t'a etoj, pikërisht. Edhe pacientin dëmtuar... Imagino nëse dikush që licensohet, ka për shumë precedente kësaj natyre në karriere. Do na duhet të shohim pastaj se kush është klinika që... Qëfar bartë ajo dhe qëfar të shkuarem ka klinika në fjallë. I duha, klinika po mjekë, se mund t'jesh edhe mjekë që shëtit nga një klinikë në tjetërën. Ne po flasim për një njëri të licensuar, i cili ushtron detyrën e një klinikë. Dhe më thënë, e ka ngritur infrastrukturën thjesht, do të shikojmë që kjo klinikë BFS do të bëhet edhe... A dhe do më thua shemër në klinikës ose të individi që aspiron për ta markëta? Më kërkota them tani, sepse do më hapu shpunë pastaj. Por, tjesht e sigurt, unë deri diku të japë të dhëna që është njëri me familjari, njëri u shumë të rëndësishëm në politikë. Kështu që po thuaj se një pjesë e mirë e estetizve në Tiran e din. E din këtë gjë. E din që është paracaktuar njëri u që do të marri ekskluzivitetin dhe licensimin e botoxit në Shqipëri. Dhe të gjithë do drejtojnë të kaj i pastaj për të marrë. Se kush dojnë tarifat, kush dojnë shifrat, kush dojnë kushtet, konditat. Kjo pastaj mbetet për të parë. Po t'ishtë e sikur që asgjë nuk është bërë asësish, dhe më thënë dhe kjo operacion vjen e një vazhë dhe një valë ku duhet i ipet ekskluziviteti edhe licensimi një njëri u të vetëm. Po pëse me kosto ka ishtë madhe me arrestime, me kërkime, me... është një flutske madhe sa pone. Shiko, ty nuk mund të marrësh një drejtuese, një estetiste që operon në një klinikë dhe ta arrestosh se ka bërë botox kontrabandë. Oke, kuptoj shumë mirë atë djalin, i cili ka qenë një nga distributorët kryesor, sepse të gjitha klinikat shkonin të ky menageri, pra që e fuste zakonisht në Tira, në Shqipëri, botoxin, dhe ky është personi i cili duhet blokuar, ky është personi i cili duhet shantazhuar, duhet arrestuar, duhet mbyllur veprimtaria e ti. Tashmë do të ketë një herë tjetër të funksionimit të kësaj linje. Do tjetë licensuar dhe do tjetë drejtuar nga një monopol. Pra në të gjithë operacion, po shikon edhe goditje personale, të qëllimshme, paramenduara, në kuadrë strategjisë? Po, është strategji. është strategji. Unë nuk e shoh fare si rasi. Dhe nga informacionet që kam, jam e bindur që nuk është rasi. Pra është bërë vetëm e vetëm për ta... për të quar në një tjetër uj, në tjetër udhë burimin. Po mi, kjo nuk du tjetë një garë, dhe kërtë. Këto ka në operuar dheri tani. Kush e licenëson, kush ka pjesë në Ruanit, në Tregu, se nuk e di. Kush s'ka njëri, aji që ishte i vetëmi u arrestua. Kush është tjetër? S'ka njëri tjetër. Pjesa me madhe e paguanin në Stambol, të tash, që të vinin qantat me... Dhe kjo ishte i vetëmi person, i cili kishte distribucionin e një linje të gjërë, sepse botoxat janë të shumë lomë, të shumë lojshëm, i cili sidhte në Shqipëri ato markat të cilat ishin inë në të gjithë vëndet e Europiane, duke përfshirë këtu edhe Turqinë, i cili e mbanë kampion për këtë punë, dhe materialet të cilat futeshin në Shqipëri, të cilat tueshin se kishin një loj standarti, se edhe çdo loj klinike ti e shikon produktin, që do të përdoret në fytyrën tënde, aty pastaj vendosej, po ky ishte një riu i cili kishte edhe certifikimin e Europian të përdorimit të botoxave. Pra, kishte standart në lidhje me materialet. Kësot,
nuk është më, dhe nuk do të jetë më me sa duket, sepse procesi do të marrë kohë, hetimi, gjykimi, do të shikojmë nëse do të provohet që ky njeri, që në fund fundit është e provuar, që ky e fusë të kontraband, sepse e dim tashmë të gjithë, dhe ajo që është e çuditshme është që të gjitha klinikat, po të hapësh Instagramin, janë me mira. E pash, po. Klinika të cilat tregojnë me video, ku janë, si e injektojnë, çfarë produkti kanë, përveç faktit që nuk tregojnë se nga e marrin edhe se si e marrin, formën në cilën ata e sigurojnë një produkt të tillë. Se shifrat e dimë që janë të çuditshme për sa i përket edhe markës edhe firmës për cilën flasim. Do të jemi sërish së bashku besoj për këtë çështje. Po, se kemi vënë një bastin publik. Kemi vënë një bastin publikun. Dhe jo vetëm kaq, por unë jam e interesuar dhe besoj çdo njeri nga ne duhet të dojë të di dhe të kërkojë çfarë ka ndodhur deri tani me botoksin që është injektuar, ai të paktën të jepet një garanci për te procedurave që duhet ishin rregulluar, shteti duhet i kishte rregulluar me këtë kosto, pak të kosto, edhe më herët. Në fund ditës nuk është detyra e askujt që të di se çfarë injektohet dhe ai ka paguar apo si ka paguar taksat apo çfarë rrugë ka futur, aq më tepër që ky është një masive. Dhe pastaj nëse ka një prapavi, prapavia le të ndodhi, nëse kanë paracaktuar, po të garantohen qytetarët shqiptar që janë meshkuj, mund të jenë edhe politikanë ata që i kanë injektuar, sepse ata kurohen. Po, nuk kurohen vetëm vajzat e showbizit. Po kurohen të gjithë. Prandaj thashë në fillim që është gati si një ndërhyrje tek dentisti domosdoshmëri. Po. Dhe në këto ritme po merr, kështu që është dhe kjo pjesa tjetër, transparenca që duhet kenë me qytetarët dhe mos t'japin alarme false, nëse vërtet ka qenë një cilësi e të mirë, le të mbetet i një çështje që mbetet tek paratë e papaguara në shtet. Po prandaj është bërë kjo gjë, se duke qenë se është shumë masive dhe është kadalë jashtë kontrolli dhe janë krijuar deri diku enklava. Po përgjithësisht ja bien mbi autoritetet. Po sigurisht se kush e lejoi deri në këtë fakt. Ata kanë lejuar. Por qytetarët nuk mund të jenë pjesë e gra politikanësh, gra politikanësh, familjar politikanësh, të cilët shkojnë në klinikat më të mira luksoze në Shqipëri që janë kambirë kështu si kërpur dhe kohët e fundit, dhe që shkojnë edhe sistemohen në për këto dhe klinikash. Do me thonë, por nuk është kjo, se kjo është ajo që, gjëja e mirë që ne shojmë, po sa vajze ke që shkojnë jashtë ose në klinika këtu dhe heqin botoksin e veshur në trup dhe e veshur në fëtyrë, sepse ju ka shkaktuar deformime. Ka dhe të tjela gjëra, do me thënë, ne nisemi nga jo zyrtarja e bërë tashmë. Nga emrat e klinikave që janë të përfshira, duket se këtu nuk kanë hyrë kështu shkatrimtare. Dalim tek plani A, pastaj hajde dhe ta... Po, ta fusim në... Nuk përjashtohet në këto klinikat e vogla që mund të jetë futur element të cilit janë të rrezikshëm, sepse shteti jone ka lënë pa kontrolluar, kaq. Dhe nuk e ka lënë me gjas të pa kontrolluar. E ka lënë me një qëllim të arsyeshëm të pa kontrolluar. Pikërisht për krijuar këtë. Mos harrojmë, nuk është tamam një paralele, ajde, por si puna e ashashit, për shembull, që duhet të legalizohej në Shqipëri. Ne dim shumë mirë që ashashi tregtohet në mënyrë ilegale. Apo jo, ja, është e njëjta histori. Jo, deri diku jo. Deri diku jo. Sepse të marrësh është më keq akoma ashashi, se ashashi konsumohet po pra, nga të gjitha moshat po dhe nga të gjitha gjinisht. Por se kundër botoksit që është bërë injektohet nga të gjitha moshat dhe nga të gjitha gjinit. Po, nuk është i aktiviteti jashtëligjshëm. Botoksi. Botoksi është jashtëligjshëm. Është kontraband. Po mirë, shteti është jashtëligjshëm pra. Po, shteti sa ti shkon në burg, qytetari këtë nuk e din. Kurse kur ti shkon dhe blen hashash fshehur, azi ti e di se çfarë ndodh me hashashin. Shkon si përdorues dhe si trafikant do të thuash. Është tjetër gjë të shkon në burg për këtë. Pra, kurse ti shkon në një klinikë të bluzat e bardha, ti shkon si zotri, po pra kjo është diferenca. Fshehur azi se mos më shohin, ose mos shkojmë në burg, se po përdor botox. Kjo është diferenca e vetme, po doja të thoja që edhe me hashashin bën të njëjtën gjë. Po, strategjia. E lan që të shkojë deri tek shkolla, deri tek 9-vjeçaret, e lanë që të degradonte dhe të shitej dhe çmimet të arrinin, domethënë, pothuajse në tregjet europiane dhe tek e fundit kërkuan legalizimin e ashashit. E njëjta gjë, po kërkohet edhe për botoksin dhe mbase ka ardhur dhe koha që të bëhet. Faleminderit Antuana. Ajde, faleminderit të tyre.